Faleminderit Armand, ishte shumë i sakt me informacionin e përcjell. Ndërkohë, rikthehem në studio Elian, sepse kemi edhe një, unë do e kisha lënë për më vonë, po besoj mund edhe ta themi, një dokument shumë interesant ekskluziv që i përket vitit 1938 dhe i përket mbretërisë Zog, ku tregohet hyrja e turistëve të huaj dhe numrit kroçereve në vendin tonë në vitin 1938. Imagjinoni pra, ja kjo është tabela Enti Kombëtar i Turizmit. Statistika e përgjithshme e huajve sipas rëndësisë së porteve, Molo Aero Tiranë, kam përshtypjen ndonjë aeroporti. Aeroporti i Tiranës ka 919 të huaj, sasia e të hymunit. Kjo është gjuha e përdorur në atë kohë, sasia të dalunit janë ata që dalin nga Shqipëria dhe ata që kanë hyrë janë 7785. Ndërkohë ata që kanë dalë janë 6767. Po duhet veçuar. Në vitin 1938 kemi pasur 7785 turistë apo jo? 7725 jo turistë që kanë hyrë, në Shqipëri, që nuk dimë se çfarë janë. Kanë dalë 6767 individ. Tani, ndërkohë kroçere janë në portin e Durrësit. Jo, prit një moment. Po? Dokumenti tregon që këto janë gjitha pikat hyrëse dhe dalëse të Shqipërisë. Po. Kundër të tjera fillon. Pika kemi, interesant, 27 pika, nuk e di. Po, 27. Kundër të tjera fillon me 27, jo. Denis, një moment. Fillon me aeroportin e Tiranës, me fushën e aviacionit, po? Dhe mbyllet me Durrësin, Vlorën dhe Zogajn, edhe të tjera sepse ka qenë edhe Saranda, edhe diçka tjetër, po që kur e thotë të tjerë. Tani këtu, si në vitin 1938. Po. Si sot? Po. Sepse po të shofësh të dhënat e hoteleve të kohës, kanë regjistra që ruhen dhe që flasin shumë mirë për origjinën e individve që flejnë në to. Për shembull, Zagrebi sot bënd të njëtë një gjë. Kur ti shkon një javë, dy javë, ose të ty, ose të Ornella, ose të Zotria, ose të Flogerti, Ornella në këtë rast është detyruar që të deklaroj se sa do i ri njeriu që i ka ardhur për disa ditë në shtëpi. Dhe policia bën një inventar e bën hoteli. E kam detyrim, po shih, nuk është se e bën, E kemi dhënë në ligj tonë, e kemi. Paguan për individ. Po paguam me paguan, po nuk e turistit, nuk e kallëzon qytetit. Nuk e kallëzon, nuk e kallëzon, nuk e kallëzon, po paguaj. Informaliteti pastaj. Po, është i njëjti informalitet si me paratë që un paguaj për shezlongun, që nuk më jep asnjë faturë dhe si kjo ka dhe gjëra të tjera të ngjashme dhe këtu merret si individ, pra nuk thuhet turist apo diçka tjetër, njësoj si sot. Në qartë. E veçanta e dokumentit është që kruazierat kanë qenë në vitin 1938 3613. Pra, dhe kanë hyrë dhe kanë dalë 3613 të tilla. Persona, jo kruazier, persona jo, pra. Nga këto kruazierat kanë ardhur. Po, kanë 3600 persona. Prej këtyre. Po. Sepse numrin e ke gjysma kanë ardhur nga kroçerat e asaj kohe. Të asaj kohe. Gjithsesi është një dokument shumë interesant. Është e njëjta matje që bëhet edhe sot, vazhdon në njëjta logjik matje shërbimesh edhe hyrje daljesh. Prandaj ta solla dhe ke dhe vulën e Enti Kombëtar i Turizmit. Dhe po i turizmit, po ke dhe vulën e mbretërisë. E mbretërisë, interesante ka qenë dhe Tiranë me ë, jo me e.